Mirë po, në fillim, ne do të flasim me një këngëtar, një artist shumë të njohur. Këngëtarin e hitit do të doja, e që nuk besoj se ka dikush që nuk e di dhe nuk e këndon sot e kësaj dite. Imaginoj, ka 22 vjet që kur është publikuar kënga do të doja dhe akoma dëgjohet me shumë nostalgji nga të gjithë njerëzit. Kemi edhe rëfime të tjera, për shembull do të sjellim atë bisedë shumë të këndshme që ka realizuar kolega jon Flora me Yll Limanin. Po kështu edhe rëfime të tjera. Po, le t'ja fillojmë me muzikën, le t'ja fillojmë me do të doja. Do fillojmë me muzikë e pastaj do të realizojmë një bisedë me Naster Berisha. Do të doja që son dhe flok të tua të shtrihem bje stupën ti. Do të doja që son dhe ta shiosh romantikën në ndritën e qiri ti. Do të doja që son dhe ta shiosh romantikën në ndritën e qiri ti. Do të doja që son dhe t'kem pran vetës. Do të doja son dhe t'jem me ty. Do të doja që kjo na pa fund të na takoj dhe të mua, mua dhe ty. Do të doja që kjo na pa fund të na takoj dhe të mua, mua dhe ty. Dhe do të doja se qka do doja të bëj son të me ty. Që në rrugën e qatë avanturave tua unë të jem i pari njëri. Dhe do të doja se qka do doja të bëj son të me ty. Që në rrugën e qatë avanturave tua unë të jem i pari njëri. Premierës si erdi i fundi dhe mëngjesi i fillon të agoj. Më puthe një herë në faqen më the këtë natë kur s'do të haroj. Më puthe një herë në faqen më the këtë natë kur s'do të haroj. Më vje mirë që ma besove këtë gjë kaq me rëndësi. Që nga sonde me mua e dashura ime t'i hyre në botë në dashuri. Që nga sonde me mua e dashura ime t'i hyre në botë blo dashuri. Dhe do të doja se qka s'do doja të bëj sonde me ty. Që në rrugën e qatë avanturave tu a unë të jem i pari njëri. Dhe do të doja se qka do doja të bëj son të me ty. Që në rrugën e qatë avanturave tu a unë të jem i pari njëri. Që në rrugën e qatë avanturave tu a unë të jem i pari njëri. Eduard Trokini, vërtet Naser, faleminderit shumë që na ke ardhur. Faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë. Kënaqësi, kënaqësi gjithmonë t'ju kemi në studio. Një ashtu edhe unë gjithmonë ndihem shumë i kënaqur në gëzim këtu në shtëpinë tuaj. Faleminderit që edhe juaj ose po nëse ashtu e marrin po edhe jam. Dhe gjithë shikuesve, kjo është gjë e mirë. Sot e kemi komentuar bashkë me Almedinën dhe jo vetëm, edhe me kolegë tjerë, gjithë ditën këngën do të doja. Edhe na ka ngel memorie derisa hyra në emision do të doja, do të doja, do të doja tër ditën. E di sa jemi lutë unë Almedina dhe gjithë të tjerët, inshallah Naseri na këndon do të doja. Po. Patjetër kur jam kur vi me në musafir në Nistinish, ndihem shumë i kënaqur dhe i gëzuar, tham sepse e di se gjatë tër karrierës time më keni përkrahur, edhe me shumë qef çdo herë kur më ftoni vije. Sonde i mora edhe Reshatin dhe Barletin me veti, janë bashkëpunëtorë të mi të kamotshëm, cilët me të vërtetë më kanë përcjellur gjatë gjithë karrierës time.
Na erdhe me bereqet, me na u përshtat atmosfera dhe kënga, edhe shiu, gjithçka aq e bukur për një bisedë këndshme. Shiu është i mirë për balada, e zakonisht kur bie shi, unë shkruaj balada. Sa bukur. E gjen muzën, motivin, e gjen domethënë në motin me shi. Do të pyesim pak për ato që kemi planifikuar për Do të doja. Pyete. Okej. Është një hit, por u bë 22 vjet që është publiku, cilat janë komentet më të shpeshta që i merr nga dëgjuesit? Realisht, i ka shumë vite, pra sakt 22 vite tani. Komentet të cilat më bëhen më së shpeshti dhe më së shumë janë se a ka ngjarje të vërtetë në këtë këngë apo jo. Po, këtë po synojmë. Realisht, të shkruar në moshën shumë të rejtë, do të isha diku 17-18 vjeçar, ishim me bindin atëherë, por nuk arritëm ta ngjizonim dot. Kënga u shkrua pra në vitin 1992, por mbeti e pa regjistruar deri në vitin 2000, kur pas fundit luftës do të t'i përmblodha dhe njëherë të gjitha këngët, idet, kompozime, tekstet që i kesha dhe e ingjizuam albumin e parë, por jo me nai pretendim që të mbetet diçka kaq e madhe, por ideja ishte që spaku atë material që i kishim shkruar gjatë gjitha tyre viteve, ta plasonim në të tregë, ta shohim se çka po ndodh. Kurse tani kohët e më vonshme do të thotë komentet që më shumë ti bëhen në videoklipin në YouTube është se njëri thotë ma ke prish veshkën tupi alkohol me këtë këngë, edhe ma ke bosh një veshkë. Mëlçin ose po. Edhe kurse një tjetër thotë i kam prerë venat e këto gjanat zakonshme që... Ja, dhe Loriku përgatit për ti prerë vina, sa duke e dëgju. Gjana zakonshme që zakonishtu këngë të cilat janë balada dhe mbesin si himne të dashuris, pastaj i lidhin me një kohë caktume, për shembull, kur e kanë dëgjuar këtë këngë, kanë pasur ndoshta simpatinë vet para vetes dhe e lidhin jetën në mënyrë automatike përmes këngës, pikrisht në atë situatë ku i ndodhën atë moment. Atë ka tregu ndokush sa çifte janë bë bashkë për shkak kësaj këngës tonë. Ose janë ndarë. Po. Ose po mirë. Realisht kam mesazh nga një fan si Shqipërisë, i cili është njoftuar përmes këngës dhe janë martuar pastaj, edhe tash i ka 3 fëmijë në Tiranë jeton ai, është një mik imi. I mi bërë mikë pastaj, pikrisht për mes kësaj kongës. Edhe, po, është ajo konga pra që i ka bashkuar, janë martuar, kurse tani kanë 3 fëmijë. Sa bukur. Sigurisht i krenar, Naser, marë parasysh që këngë vazhdimisht dëgjohet, nuk vdes as njëherë, të pak ta janë hitet që kanë ngel, do me thonë, memorien e gjithë se cilit vargjet, në memorie dhe këndohet vazhdimisht. Po, realisht, po, gjithdo këngëtar do të të ka një hit, dy hitet, dikush ka dhe më shumë, por ka dhe ndë një që se ka asnje. Fatmirësisht të une do të ka ndohë që do të doja u bë si hit i albumit parë, pastaj në albumin e dytë erdhe dhe kënga Biondina që njihet nga publiku, por në realisht e ka këtë. Se tani hitet janë verore, themi, kështo një sezonale, edhe aq përfundojnë. Po, sakt. Besoj që edhe tregu është tërmbush me këngë, do të natyrisht që nuk e kema atë komoditet që ta blesh një CD dhe ta dëgjosh një muaj gjatë, sepse e ke blerë, sepse në atë kohë s'ka pasur as Spotify, as YouTube, as gjithë tjetër. E ta është dinamika këngëve, prodhimit këngëve të shpejta, të shpesha dhe, s'po di që atë them tjetër përveç asaj që ka inflacion të kongëva, mu i mi thonë kështu ajo. Besoj që po, mund të jetë një term që do të përdojmë, do të ka në të ardhmet. Do të ka prodhim shumë tepërt, do të publiku nuk mund të i thith të gjitha të kongë, do të të edhe mendoj që kjo është arsyja, do të edhe ndoj hit që bëhet, edhe me dërtejt është hit, nuk e ka që e ka jetë gjatësin e gjatë, do të të. Loriku e përmendi në fillim vargjet erotike, tha një koment, kënga përmban vargje erotike, a mund të bëjmë një komparacion kështu me këto këngët bashkohore, me vargjet erotike, sot dhe dikur marë parasysh ato epitetet që i veshën femrës, sot në për këngët R&B, hip-hop, si janë përshkruar dikur femrat në për këngë, ose si janë thirur tani si po përshkruhen? Realisht, qka po vlerësohet? Ndoshta nuk më bije që unë të flasë vetë për tekstin tim, që vetë e kam shkruar këngën edhe tekstin, por për natë kohë, do të të vitin 1992 është shkruar kjo këngë, ndoshta ma mirë që s'është publikuar natë kohë, sepse ka qenë një shoqëri pak sa ma... Konservative, ma e të kurë, ma e mbledhur disi, edhe ndoshta dhe se kishë pas efektin edhe nuk kishë bërë hitë së kur sot. Gjithë qka ndodhë me njërës. Po, por unë e këm pas guzimi që ta shkruaj. Kjo është ajo dalimi me sasaj që njëri, tine gjerë do të
ëndrat e veta, dëshirat e veta i shpreh në tekst dhe me shpresën se do del një këngë mirë. E pikrisht kjo ka ndodhur me këngën Do të doja. Do të thotë, por fatmirësisht që është ngjizuar tek pas luftës, do të thotë vitin 2000, pastaj ne filluam paksa të liberalizohemi në mentalitetin tonë, edhe natyrisht u pranua shumë shpejt. Viti 2000, kur është publikuar kënga, nuk e kam bërë videoklip, sepse në atë kohë ende u mbajshim ne rokerat, ne s'kem nevoj për videoklipe. Edhe por vitin 2001, pasi e pashë që kënga po ecë shumë mirë, edhe u shiqin CD-at edhe kasetat, ka pasat edhe kasetat. Po. U shiqin shumë edhe producenti për më thotë ta, i shkon mirë me jabon e videoklip, sepse këngët me videoklip jetojnë më gjatë. Edhe tek një vetë më pas do të t'ja bën videoklipin Do të doja. Në atë kohë do të t'i kemi bërë videoklipe 3-4 ditë, 5 ditë me regji, skenar, gjerim atje, gjerim ko, montaj e senet, ashtë i zakonisht edhe vetë, pra jam pjesë e saj tregu që sot kur bëj videoklip më brena ditës kryet gjithë shka. Por jam videoklipe ma thjeshta, ma jo të komplikume, atër në mundëshim që edhe përmes videoklipe të paraqesim një ngjarje, pra si një loj mini filmi. I knaqur me je gjatësine Do të doja? Gjithsesi po, shumë i knaqur. Nuk ma ka marrë mendje se edhe mas 22 viteve më vije rendi që dikun ta këndoj live në atë aspektin që edhe në televizione, por edhe në koncerte, zakonisht e ruaj këtë si qërshim bitor të si këngën e fundit. Edhe gjithë duan, po pse gjithë këndojnë, vargjet letë mbahen mend, ma mërë mendja shumica i ka këndu për dikë njëherë në jetë të paktën, po komentohen vargjet e Do të doja? Ju kërkojnë shpjegim njerëzit. E thashë edhe më herët do të thotë. Do doja të shihesh romantike në dritën e qiririt tim. Artistët shpesh distancohen nga projektet e veta, thonë se nuk është edhe poetët, edhe këngëtarët që nuk ka të bëjë gjithçka me veten. Jo, nuk natyrisht, po kërkojnë komente njerëzit. Pikërisht ky tekst nuk është që e përshkruaj, nuk përshkruaj tu një ngjarje, por është dëshira për të ndodhur ajo ngjarje. Pikërisht pra do të thotë nuk do të thotë që më ka ndodhur mua, por është ishte dëshira një triu që të ndodhë një ngjarje e tillë. Kuptoni? Edhe e shofim që i ka pasën efekt pozitiv, do të mbahen mend fjalit, edhe pse ta them që ka pak sa ndoshta fjal në gjari erotike, të them brenda tekstit, por naturisht që kjo i ka mbjetuar, por pa dalë në banalizm, të jemi sinqerë, do të teksti është shkruar, këndohet, pa dalë në banalitet, do të të. Pra ndaj pyeta pak më parë për këto hite tani, për këto këngë, se si e përshkruajnë tani femra, thash dhe dikur. Në muzikën, besoj që në muzikën pop rock aty ku sillem unë për shembull edhe më tej nuk ka që ka këngë me fjalë banale. Zakonisht këto po përdoren në hip hop në përgjithësi. Edhe por jo që mirren fort me ta në atë aspekt ndodhë që ndëgjojnë ndonjë, por jo që koncentrohem edhe ti analizoj si e kam bërë tekstin, si e kam zhvilluar, çka do të thotë kjo, ose çka e kam menduar të thotë me këtë fjalë, por në të kalume. E ne me pop rock ndoshta bjën disa vargje që dikun pak sa duken me laramani ma të theksume, por jo që njërë eksplicite përdorim fjalë, jo që janë të lejume ndoshta dhe për moshën 5-16 vjeqarë. Ka ma shumë se 10 vjetë që shumë se 10 vjetë që njerëzit e shkryjnë në për internet, jo vetëm shqiptarët pra, e gjithë bota, edhe Amerikanët, rock and roll is dead. A ka vdekë rock and roll? Këtë teme bëjmë shpesh herë dhe me shoqërinë, sepse jemi pikrisht na që mundohemi ende ta bëjmë ta mbajmë. Edi se cili rocker herë thot ka vdekë rock and roll, herë thot nuk ka vdekë rock and roll, ndoshta bazuar nga emocioni momental, po si e vlerëson? Sakt. Natyrisht që ka një ramje, kjo është një sen që duket, që është shumë e dukshme, do të ka një ramje, sepse stilet edhe zhandrët e ndryshme, do të që cilat tani për momentin jam në treg, është më shumë një pop, elektropop, zakonisht ka për shumë dhe Dua Lipa përdorë edhe semplat viteve 80, pra në kohën kur Madonna ka bërë asim dhe këngë, por një kosisht e përdorin edhe teknologjin edhe mënyrën e këndimit të kohëve të sotme, edhe është një kombinim, do të tëtë një binjakzimi mirë i atyne sferave të dy muzikave, të viteve 80 dhe të sotit. Ke provuar të këndosh në zhandre tjera? Edhe cili zhandër tjetër të pëlqen? Realisht zhandër tjetër, s'po di qatë temë, po pro kështë të vësil ta një jeta ime, une, kur kam qenë i ri, e kishmi bendin, edhe nuk kishmi pare me blej instrumente muzikore, edhe u bonëm me ata shok që e kishmi bendin premjera në atë ko, për bojmë thash një vit muzikë populore në përdash, ma t'im lidhë një do pare, t'im lidhë do instrumente, se kështu me gitarë akustike me të më rrugve, edhe është e vërtetë në kom knu një vit, do të të moshë 7-18 vjeçare, kom knu e në përdashme,
Eu që më konë këngëtar i mirë, eu që këmë ditë në e fare repertuari dhe i këmë lezu gjithmonë këngë, se si këmë bajt men. Por e kryma atë sezon, i më lëdhëm ca pare dhe unë e këmë lëdhë pas ta një gitarë, një përforcus, e kështu më ra. Qka këndoje, okay. Qka këndoje? Ja, diçka të regon atash, se e të regove. Qka përmban të repertuari? A, repertuari, më do këtë Ramadan Krasnici, ka pas ma shumë qësi nivellet të të dato, jo që në konë se në atë konë më do këtë nuk ka pas të lava, më do shtë ka pas, po jo që kena përdona, por zonë kanë qytetare, kemi përndu qëtu. Oke. I dëgjon, më që e popullorë në Shqipë? Po, nuk është që nuk i në dëgjoj, po. Jo që tash ekstra ullim dhe them tash të dëgjoj dy orë muzikë popullore, por ndërkohë pa tjetër, po. Po mirë, jeton në Gjermani edhe kur vjen, tash se po përdorim gjërësish këtë fjallin kur vjen shacit, në Kosovë bëhen dasmat. Po. Edhe shkon dasma sigurisht, po, njerës të familjes, knaqesh me muzikën popullore? Të dasmave, me e shijona të pengon. Me disa po, por ma shumë është edhe them edhe obligim. Unë e para një muaj e gjyse ka martuar vajzën, edhe natyrisht që edhe gëzohesh, por një në nanë edhe nuk është një ndjenjë mirë ku një fëmijë del nga shtëpia, por fati është i mirë që ajo është e kënaqur, e gëzume dhe pashtu njëkohësisht edhe ne. E kishim një dasmë pra në White Garden këtu, edhe detyrimisht më obliguan që në fund ta këndoj një këngë dhe unë dola Knova Biondinën, do të ta më kujton. Bilesht edhe në YouTube e kam postuar ata. Okay. Edhe ishte interesant, për ndryshe tash të dasmat më shumë janë të bërë edhe si një lloj e kanë edhe një skenar të vetë, një regji, do të thotë çdo gjysore në një orë ndodh diçka. Dasmat, nusës, pjesa e tjera. Dasmat e këtyre herit kur i martu për shembull unë, je hi në ora 6-7 në restoran edhe deri në 1-2 ke vallzu një tankohën të usjellë edhe s'ka pas ndonjë ceremonie përveç tortës. Unë të uroj për vajzën edhe desha të pyse, kur i ke krijuar këtë këngë the se ke shkruar tekstin kur ke qenë që 17 vjeç do të doja. A ke pritur se çdo njeri pret sukses në një farë forme, a ke pritur që të të bëjnë hitet të tilla këto këngë? Cili ishte qëllimi? Shpresa gjithmonë ekziston, por një sen që më karakterizon mu si person, pa apet duat të folin vetën e parëzin, do shta së mirë, që më karakterizon është që nuk jam dalë kur. Dhe të edhe në kohën kur kam pasur vështërsi me një gjizu një këngë, edhe në kohën kur nuk kam pasur edhe hiqë instrumente, edhe në kohën kur kam pas problemin tim shëndetësor që u të rjeka prej muzikës komplet, gjithmonë kam qenë lyftarak dhe kam dashtë të kthehem. Edhe kjo pikrisht më karakterizon mu si personalitet që nuk jam dorzuar, një njeri që nuk dorzohet, mundësia shumë e madhe që edhe një ditë do të ketë sukses. Po, sa është e vështirë tani të krijohet një këngë dhe të ketë suksesin e këngëve të dikurshme që i ke patur? A është tani konkurenca më e madhe, ose cili është problemi, ose cili si mund të arrish suksese në këtë kohë? Nga këngët e reja, do të të une, më kisha mundur një të veqoj, do të të Hekuran Krasniqi me Fisnikët e kanë realizuar një këngë, ajo më mbytim do këtë quhet, e cila është për momentin, mendoj që është kënga e fundi që ka mujtë të arritë suksesin e këngëve si këngët dhe të doja që në atë kohë dhe të t'i kanë bjetuar kohë, sepse edhe kjo për shofën që i kanë kaluar, nuk di, sa, 7, 8, 10, 10, nuk di dhe zvet, që i kanë bjetuar kohës. Por sot, unë për njësën nga vetëja, nuk përdu kërkën të ashti me një thesë, por njësën nga vetëja, unë i komponoj këngët pashtu që kanë komponuar më ndoshta para 20 vjetë. Stili i këndimit është po i njëti, zëri është po i njëti, talenti i shkruamës tekstit është po i njëti, por definitivisht që këto këngët unë kam publikuar në album para 6 muaje, do të të është ndëgjuar, nuk është që nuk është ndëgjuar, e pika kënga do të të kryesore e albumit është ndëgjuar shumë mirë dhe mjaft mirë dhe është pritë shumë mirë, por nuk mund të arrinë kurse si suksesin asë do të doja se asë a më kujtonë. Të tëtë nuk ka të bëj pikrisht me kangën, po ka të bëj ma shumë me faktorin kohë. Të flasim pak për stilin që e përmendë që the edhe vargjet, edhe kënga, edhe komponimi, edhe mënyrat kënduarit janë pak a shumë njëta dhe i qëndron Besnik që nga filimi i karrierës. Ne kemi folën bon, e kujtoj për albumin e fundit, për këngët e kështu me radhë, po tani, a janë ato diçka që ju sugjeron rokerëve të ri ose muzikantëve kushdo qofshin, që ti përmbahen një stili që e kanë kriju që prej filimit, apo të ndryshojnë? Pra, a janë bekim apo mallkim për artistin që i qëndron Besnik stilit? Qofse beson diçka dhe beson vetë vetën, dhe do në të kryoj një kartë identitetit vetë, do të natyrisht që kishte
qenë mirë me qëndru besnik. Natyrisht që ofse ti nuk e pa sukses me një send, ku e di une 5 vite, 6 vite, 7 vite, dush me ndryshu diqka. Por fatmirësisht e une ka ndodhë që une prej fillimit këj zhanër i muzikës time, do tëtë sigurisht që ma shumë jam ishquar për nga baladat, edhe ngjyra e zërit, e cila më karakterizon, do shta pak sa më veçon nga të tjerët, detyrimisht mi kanë hapur dyert që të kem pak më shumë do shta sukses e tjerët, por definitivisht në qofë se beson diçka duesh të luftosh edhe të vazhdosh rrugën. Kjo është... A dëgjon muzikë gjermane, edhe çfarë mendimi ke për muzikën gjermane? Ndëgjoj muzikë gjermane. A është melodike, ata ka ënda? Në vitet e fundit edhe në Gjermani e ka rrok një farë vale e re e hip-hopit gjerman, por jo që janë ata pastaj original gjerman në atë aspektin, por sigurisht janë migrant që vinë nga vendet afrikane ose edhe nga vendet balkanike që i kemi edhe shumë reper shqiptar që kanë mri të sukses edhe në gjuhën gjermane, edhe pse vetë tekstin do shtaj ka 4-5 fjallë gjermanisht, e tjera është përsëri Shqip, por gjithsesi se ka ndikue në rrymat e muzikës gjermane, do tëtë jo është imponuar edhe vetë gjermanve që ta dëgjojnë, e besa dhe ka dhe që cilët në top lista shumë lartë në gjitën pikrish me këto kongë edhe pse nuk janë tipike gjermane. Roku është i përhapur të gjermanë? Është i përhapur, por janë shumë pak bendet të cilat me të vërtet... Ramshtajni, për shembull, që njihet nga gjithë. Ramshtajni që njihet, edhe ata i kanë qëndruar besnik muzikës tyre do të gjatë gjithë karierës. Kurse si këngëtar, është Xavier Naidu, është që më pëlqejën shumë, është besoj që këngëtari maj mirë dhe herë që e kam dëgjuar. Ai është një... është gjysëm indian, gjysëm gjerman, dhe ka një pop muzikë, por përzin mes këngëve ka do të të edhe jazz, R&B, hip-hop, besa, gjitha i ngërthen me një vend dhe është delë diçka shumë interesante, por në gjyra atina vokalit është pa diskutushme. A ke një këngëtar ose një artist preferuar shqiptar? Po, realisht, po. Si këngëtar mund të ceki Sat Jakubin do të të nga grupi Telexë, jam rritur edhe me këngët e tina, por definitivisht që edhe terin kohën e sodit nuk ka rrit dikush që të më inspiroj atë shumë me vokalin e ti së kuraj. Oke, po dikë që s'mund të dëgjosh fare se duhet të marrë edhe të kunder të... Ho. A nuk e thu do të? Ta shumë ke prun situatë keqë, se është vështirë. Se ka disa. Talimdosh diken, do të tëtë është mirë, sepse e cek diken, por ta... Gjithë po e kam vështirë disi shprejën këtë aspekt. Unë e kësha thonë për kolektemi. Kolegu ose kolega këngëtar që nuk mund të dëgjosh hiqë. Vile këtë tregona. Po, është një zhondër mes pop folkut edhe talavas që aty dikun silët e unë e ta shikom në krye një e mëndy, po nuk po du mi përmenë, falj. Qëfar të loko? Edhe gjithë. Me fura femna? Gjithë. Femën me flët barba. Një meter e 73. A shekërgoj. Jo, këtë shtoj vetë. Këtë shtoj vetë. Këtë fundit të shtoj se do të na hutoj, po... Me toke një e 73. I him listës edhe në portale. Cila është këngëtarja që në Serberisha? Ja, cila është këngëtarja që në Serberisha nuk e duron në dotë. Dhe brenda tekstit zbrast. Kërë të pyta për gjermanisht, ndesha të pyse dhe a ki provuar që kruash në gjermanisht ose a ki bo plan do njëherë të këndosh cilësht në një këngë në gjuhën gjermane? E lidh me shkru gjermanisht? Me shkru gjermanisht, jo. Ideja ka qenë që pëse ndo njëherë provoj në gjuhën gjermane, edhe pëse unë kam dalë në moshën pjekur do të në Gjermani, pa mërë pasysh sa mire flasë gjermanishtën në një loj thekë si mbetet pak sa në shprekje. Kam menduar që në që pëse bëjt i shkatere këngët e mija pikri që shion një me një në Shqip, ti përkthej në gjermanisht edhe ti registroj, ti plasoj, s'paku, tash për momentin nuk ke nevoj, nuk është më koha që du të gjesh një label që ti plason ato, por vetë vetë ju i bënë në Spotify, ngarkon në YouTube e ku do tjetër. Por endë nuk kam arritur dhe aty jam duke më menduar, besoj që në qofë se bëj, do të kuptoni edhe jo. Pa tjetër, a jeton nga muzika jote? Realisht jo, jo. Që më stankohem tash derin maksimum në mishti njerëzën gjyna. Ka të ardhme dhe qëka nga Spotify, ka të ardhme dhe qëka nga YouTube, ka të ardhme nga mbrojtje që i marë, por nuk gudzoj me leju vetën do të të melonën krejt me jetu vreshperi muzikës. Natyrisht që ka të hyra, por thejmë ndoshta një rogë e mire Kosovës del gjatë muajit, por jo që thuet tash i shukat gjitha edhe prej kësaj më mjetu. Tash, që fse krasojmë, dikun logaritë e një rogë të mirë të Kosovës. Okej.
A kemë vështirë për 1500 euro shumë pavarësisht. Po mirë, nuk kanë rëndësi kjo, po është pak për të jetuar një artist. Sigurisht që po. Artist, nuk arrin të krijojë, nuk arrin të inspirohet, nuk arrin të bëjë jetën e gjitha këto. Nuk e ke komoditetin, nuk e ke komoditetin që të zgjohesh në mëngjes dhe mos mendosh diçka tjetër përveç se të shkruash këngë, sepse je obliguar, ke terminet tua, ke punë, ke me punu. Shumë thjesht, edhe pse unë për momentin, dy vitet e fundit, ashtu pak sa ma shumë, do të thotë, nuk jam të punuar asë një punë tjetër përveç muzikës, por definitivisht kjo nuk mund me zgjatë pa fund, sepse duhet të ose t'i kthesh, por ishte pandemia, ishte situata keqe edhe për krakt punës atje në Gjermani, do të thotë u afrum që ashtu mundësit që unë u largova përmes një marveshje me firmën, cilë ata e paguan një dëmsh problem, unë e fillova albumin t'a punoj gjatë pandemis, edhe këto e lidhën njëna tjetërën, por jo që thash mund të jetosh nga muzika, jo unë, dikush sigurisht jeton edhe atë mirë. Po këtu futet pastaj YouTube-i nuk paguon shumë për klikimet në Kosovë, Maqedoni, Shqipëri po, e këtu regionin kjo... tonë. Edhe kjo penalizon artistët shumë sakt. Që të punojnë e t'i shfaqin online e pastaj të presin që të jetojnë nga ajo. Do të duhej, cila do të duhej të ishte forma që artisti të arri të jetoj prej artit vetë, në kulturën tonë, këtu të shqiptartë, Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Veriut, Malizi, Jugu i Serbisë, kudo që jetojnë shqiptartë, që të ketë një jetë edhe prej asaj jetese të vazhdoj të krijojë art pra. Mund a ka ndonjë modalitet? Po, modaliteti është e drejtë autorit, do të të sakt, ne e kina diskutue disa herë, ndoshta edhe këtë problem. Unë e di si ju media vetini edhe do të plasoni këngët e tona, videoklipet e tona, kur nuk u anku në atë drejtim, sepse është diçka jep edhe merë diçka, sepse njëkohësisht edhe e fiton popularitetin përmes media, por kam menduar që dikur spaku 10 vite pas luftës që të krijohet do të të një lloj shoqate për mbrojtjen e drejtave të autorit, edhe të fillojnë të mblidhen pra ato, është e njëjta është Gema në Gjermani, e cila gjatë vitit diku mbi 5 miliard euro i mblidh nga jo vetëm media, tim për me thënë një shembull shumë thjesht, shumë te mjeku kur shkoi te mjeku në ordinancën gjermane, e lëshoi një muzikë të lehtë, do të thotë mprapavi, ajo është ato janë playlistat që cilësohen nga radiostacionet. Çdo mjek pra do të më pagu diku 200 deri në 300 euro për drejtat autore që e lëshon radion që ngohon muzikë të tjetër kush. Ato pastaj mblidhen gjitha në një fond, edhe ato tani pastaj shpërndahen mbaz playlistave për secilin artist sa herë lëshu. E do të planifikoj diçka të tillë në Kosovë, po nuk di sa funksionon. E kam një mik gjerman, cili është i grupit Pur, pikërisht vjen nga qyteti im. Edhe ai pastaj përveç kohës kur e bën albumin, e plason, edhe e bën turnein, edhe në kohën kur pauzon 2 vite, 3 vite, tashti me fol me shumë ndoshta s'është mirë po pe them, tha çdo muaj më vin diku 20 deri në 30 mijë euro brenda muajit do të konto nga Gema, do të nga drejtat e autorit, pa bërë asgjë. Imagjinoj tash pastaj paramenoj ai çfarë komoditeti ka, mu qu edhe me shkruaj çdo ditë, me komponu çdo ditë, edhe mu marr veç me çato. Po. Ato fatkesish na se kemi. Ndoshta do herë do vi edhe të ri, por spaku për momentin është. Më shpresë që të arrij. Kemi një foto që e kemi marrë nga ju në lidhje me një organizim në Gjilan me datën 29 korrik. Çfarë është? Po. Me datën 29 korrik do të mbahet koncerti i fundit, koncerti përfundimtar do të përmbyll këtë fest. Është një fest 3 ditor në komunën e Gjilan, që organizohet për herë të parë. Do të të ka produkte vendore, do të jetë si një lloj festi edhe për firmat të tjera, do të të bizneset do t'i paraqesin produktet e veta në sheshin e Gjilanit, qyteti e ka mbyllur, do të të sheshin kryesore ka mbyllur për qarkullim, është bërë një dekorim shumë i mirë i qytetit, dhe gjatë 3 ditëve do të ketë festival, koncerte nga atyre nga për fëmijë, pastaj për të rritur, popullore, DJ, kurse koncertin përfundimtar përmbyll se kemi ne me rock night thirrët ajo, edhe si ide ka qenë Moti Kohë me Rëshatin, Zeqën, Nehatin, Barletin e gjithat atyre cilin ne kemi menduar si ide,
ka qenë që ti përmbledhi të gjithë rock, pop rock bandet, ga vitet e 70-a deri më sot që kanë funksionuar, po marë parasysh a kanë funksionuar një vit, 2, 3, 5, apo 15, po spaku, si kriter primar ka qenë që të kenë këngë originale, të regjistruar e dikun, si dokument, pra që janë, nuk janë cover band që kanë po kënduar dikun e për lokale, sepse ata janë shumë, në qëfëse kishaftu të gjithë ata, ishim bërë ndoshta 100-200. Por vetëm bandet që kanë pas këngë tyre originale, edhe na ka dalë numri që dikun ishim, kishmi qenë 12, nga 12 te do të marim pjesë, edhe ju falenderoj të gjithë atyre që kanë pranuar këtë ftesë, sepse ka muzicientë aty të cilët para 40 vite për herë të fundit kanë dalë në skenë, edhe tashi ju mbinden, i ku mbinden me të mirë dhe ata kanë pranuar me dalë në skenë edhe njëherë. Pra jemi që 3-4 ditë duke majtë prova një të gjithë, kemi bërë orarin për se cilin bend në shtëpinë e Rinis që është në Gjilan, edhe është orkestra me Rëshati Udhëheci Orkestës, që edhe ata bendet cilat ju mungon për shembull një instrumentist ose një tupangji ose një gitarist ose, është orkestra bazë aty, kurse ideja shumë ka qenë që sa më shumë në originalitet, do të ka bendet që me të vërtet edhe më të tje janë gjithantarët prezent, ka në dikujt i mungon ndoshta një gitarist, dikujt i mungon një basist, por e kemi gjetë zgjidhjen edhe ata do të prezentohen të premten nga ora 8 e kemi koncertin, do të prezentohen me këngët e tyre originale. Kur përfundon? Kur përmbyllet? Sa është planifikuar të zgjas? 2 orë deri në ora 10. Do të thotë nga ora 8 deri në ora 10. Gjysore më herët ta mbyllni se njerëzit duan ta shikojnë 21 gjatë. Do ta mendoj. Edhe do të thotë është një lloj falënderimi. Ata definitivisht që do dalin skenë, do të paraqitin këngët e veta, do të këndojnë, por kjo ka qenë më shumë një lloj falënderimi për ata që kanë sakrifikuar në kohën kur ka qenë shumë vështirë me borrok muzikë. Vitet e 70-a, un thash, vitet e fundit vitet 80-a, fillimit e vitet 90-a, kemi pas vështirë me blenjë një instrument elektrike, mos të flasim më për vitet e 70-a. E kjo është një lloj falënderimi për ta, për sakrificën në anën tjetër, por edhe për kontributin për gjithë pop rock muzikën e gjilanase, natyrisht më vonë vitet e 80-a ku kanë dalën edhe bendet nga Gjilani, të cilët fillimisht kanë injizuar në Radio Gjilani, pastaj nga bendet e para që kanë regjistruar edhe në studiot e televizionit Prishtinës, që është Eufonia, Arinia, Magjistarët, Dardanët, Premiera, Bendi M, e shumë të tjerë. Unë disha ta pyes edhe diçka. Edhe një pyetje. Po, edhe okay. Një pyetje për fund. Marë para sy që tani sjellin shumë këngë të vjetra, hite të pavdekshme, remake, në me thënë një verzion tjetër. Atë ka shkuar ndërmen që sjellësh këngë tua, ndoshta pak të modifikuara në tekst ose melodi. Ose atë ka kërkuar dikush tjetër nga kolegët që ta sjell këngën tënde në një po, verzion tjetër? Vitin e kaluar e ka sjellur për shembull Bardhi ka sjellur këngën Do të doja, kurse Nushi 6 muaj më herët e ka sjellur këngën, a më kujton, dy hitet e mia, dy balladat i kanë bërë remake, por në stilin e vet pak a shumë. Unë i kam sjellur pikrisht të njëjta dy këngë në versionin akustik, do të thotë vetëm me gitarë akustike dhe me piano, e që janë dëgjuar besa më shumë se sa vetë originali, sepse ndoshta e egzagjerova më shumë se originali, sepse originali, jo, originali është fshirë 3-4 herë nga YouTube, për atë arsye klikimet e këtij versioni 3 e kanë kaluar milionshin, kurse ato ende nuk kanë kaluar as milionshin. Ato dyja i kam përfunduar. Tani e kam edhe si ide, do të thotë kur ta përfundojmë këtë koncert, gjitha hitet e rock bandeve gjilanase, do të thotë që kanë pasur hitë ndër vite, po mundona ti bindi që të ma lejojnë që ti këndoj këngët e tyre. Edhe pikrisht njërën nga to do të performoj edhe ma vonë këtu, edhe besoj që do të bëjmë një album me këngët nga popro grupet e Gjilanit, por të kënduar nga unë. Okej, okay. Është qasti për marketing, por me njëherë pas marketingut një këngë nga Naseri dhe miqtë e tij në instrumente. Cilën këngë na këndon me njëherë pas marketingut? Mas marketingut do të këndojmë këngën Kthimi, cilën e ka kënduar grupi Avirinia nga Gjilani. Edhe një tjetër pak më vonë do të na këndosh cila do të jetë ajo, keni planifikuar apo jo? Bëj e shoh, më tek shoh. Okej, atë s'po e lajmërojmë hiç. Rruga ime është e gjatë, nata më the në mendime, gjurë më qëllën prapa, drete në kujtime. Rruga ime është e gjatë, nata më the në mendime, gjurë më qëllën prapa,
patrete në kujtime. Kjo po që shtrazua në këtë kohë të re, shetita Evropën do të vehem në atë. Kjo po që shtrazua në këtë kohë të re, shetita Evropën do të vehem në atë. Ndrat smëllim mu të qet, që të kthehem në ave. Në Hamburg pran lumit elva, s'ka për mua një fole. Ndrat smëllim mu të qet, që të kthehem në ave. Në Hamburg pran lumit elva, s'ka për mua një fole. Kjo vë që shtrazua në këtë kohë të re, shetita Evropën do të vehem në atë. Kjo vë që shtrazua në këtë kohë të re, shetita Evropën do të vehem në atë. Nasër, faleminderit shumë Duart Trokitje si për herë.